Në qoftë se atje do të krijohet precedenti I rrezikshëm që në bisedimet që do zhvillohen, Rusia mund të marrë ndonjë pjesë të territorit të Ukrainës, ky lloj precedenti do të jetë shumë negativ edhe për problemet që janë mes Serbisë dhe Kosovës. Fati I luftës në Ukrainë, duam ne, s'duam ne, interferon me Kosovën. Fakti që është humbur shumë kohë. Presidenti Putin shpesh herë heq paralele midis edhe shumë para luftës. Edhe shumë para luftës. Fakti tani do të flasim me këmbë në tokë. Fakti që është humbur shumë kohë. Nuk ka rëndësi kush e humbi kohën, humbi Kosova, e humben ndërkombëtarët, Mogherini, duke diskutuar për ndarjen apo e humben të tjerët, nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që Kosova nuk e shfrytëzoi sa duhet dhe si duhet kohën në dispozicion pas vendimit të gjykatës Hagës për të zgjeruar njohje dhe për të konsoliduar suverenitetin e vetë. Dhe unë nuk I di të gjitha arsyet pse Kosova nuk arriti dot të ashtrisë suverenitetin e saj edhe në pjesën veriore të Kosovës. Me letra, me fjalë, natyrisht është pjesë e Kosovës, por de facto asnjë zyrtar I Kosovës nuk besoi që shkon e bën han një drekë apo bën pushime në pjesën veriore të territorit të vetë.